Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Një me tre përbërësi që do të bëjnë të nxere të uaja të duken si të reja. E në të gatimit mund të ersohen ose të ndryshken me kalimin e kohës. Kështu në sot kemi vendosur të tregojmë se si të pastroni me një metodë naturale dhe të shëndechme. E gjitha qëfar ju duhet është krip, limon, sot buke, uthull dhe ujtë në zetë. Në një tëngjerë të, të madhe shtoni një grusht krip limoni, më pas shtoni 2 luk gjele sot buke dhe më pas një got uthull. Lërinit të qëndroj pak që të hiqet shkuma që kryoj dhe më pas shtoni ujnë në zetë dhe lërinit të pushoj për 15 minuta. Gjithashtu, Lani, Fërkoni dhe Thani do të shkëllqenë si të reja. Rezultatet është mirë që tua të regoni dhe miqve tuaj në mënyrë që të mos të lejoni ata të argjojnë para me detergent të ndryshëm. Ku zhina është vëndi më i dashur i shtëpis, ku shpesher i gëzohem i ushqimi të mirë, sidomos kur gatuajn dhe ju shërbejn të tjerët dhe bisedës së këndshme me mish dhe familjarët por nuk do të thoni të njëtën gjë një kur bëhet fjalë për pastrimin e enëve, aq më tepër kur janë të djegura. Pa kujdesia, nxitimi apo telenovela që na e marrin mendjen, bëhen shpeshherë burime për ndonjë incident të vogël në kuzhinë, ku përveç ushqimit të çuar dëm, aromës të keqe, anëkënd, duhet të mendoni edhe për pastrimin e tiganëve dhe tenxhereve të djegura në qoftë të kontroloni me vëmëndje do lapin, kumbani larës i dakse sorët e tjerë, do të gjeni me pa tjetër edhe telat e famë shumë të enëve, të forë dhe të butë që nuk janë as pak, zgjidhja e mirë, sti për pastrimin e enëve me një veshje prej gurja ose porcelani. Ne kemi zgjidhjen e durë për ju për të cilën, keni aqë shumë nevoj. Përgatitja shtoni në tiganin ose të nxere në djegur, 2 dhe në tre gota ujtë të nxet, shtoni sodën e bukës dhe vendosën i të zdjej fillimisht me zdjarë të avasht, më pas rrisë temperaturën dhe në vlim për 30 minuta, zbrazë enën dhe shtoni pak krip dhe ujë fërkoni fillimisht pjesën e fortës fungjerit. Nëse vini re se keni njolla djegje, shtoni sëri shkrip dhe fërkoni pjesën e brëndshme të enës, do të në habiteni me rezultatin. E dim që një prej ëndrave të anvisave në guzhin, është që të nxere dhe t'i ganët t'ju shkëllqenë gjithmonë si të reja. Por, përdorimi i shpesht Gatimi me gaz bën që ato të nëzihen dhe të digjen. Me gjitha të do t'ju tregojmë një mënyrë të shkëllqyër për t'i bërë si të reja, të nxeret e djegura. Merë një pak sapun për pjata kundra i ndyrës, grini në fundin e të nxeres, shton një pak ujtë të ngrotë dhe fërkojni. Shpëllani me ujtë të bolshëm dhe të nxerja do të shkëllqej si e re. Metodat naturale si të pastroni e nët metalike të guzhinës. Qdo am vise mirë e di rëndëstin të pasurit e dhe mjetët të pastra guzhinë. Në rastet e një darke të rëndëstishme me shumë të fëtuar, mjetët dhe e nët e metalike të guzhinës duhet të shkëlqen. As një ushqimi shishëm nuk mund të sërbirit me enë dhe mjetët të një losura. Muzika, vera dhe mikpritja janë pa dushim elementër rëndësishëm të një darke cilësore, por këna qështia e syve gjendet e këprezantimi i pjatës. Ne ju sildhim disa metoda naturale për të pastruar në mënyrë fantastike enot metalike, si të pastroni enot prej inoksi. Enot metalike duen larë me ujtë ngrot dhe larë specifik, Tëngjerët kanë nevoj të pastron me njëherë pas gatimit sepse kripa dhe aciditeti ushqimit shkakton dëmtim të shtresës fundore. Pas larjes ju kujtojmë që tëngjerët duhen tharë me një nap pambuku. Sa më shpejt të thaj tëngjerja prej hinok si aq më të pakta, do të jenë gjasa që në siperfaqen e saj të ketë njolla. Njolla tek enët metalike hiqen let duke përdorur uthullën e mollës, lëngun e limonit dhe sodën e bukës. Pas përdorimit të këtyre substancave naturale, enët metalike duhen shpëllar dhe tharë me njëherë, si të pastroni enët metalike. Pastrimi për qëndruar i mjetëve të guzhinës metalike t'ingëllon si e dalë jashtë molde. Me gjitha të në shumë familje shqiptare ka akoma mjetë të të paketuara në valigjet për katës të të zezza që ruan me fanatizëm. Pastrimi i tyre është një rëndësie të veçantë sepse argjenti dëmtohet lehtë dhe duhet pastruar me kujdes. Ju sugjerojmë që enët metalike të kuzhinës duhen pastruar me dorë duke përdorur larës të butë dhe jo agresivë ju sugërojmë që enët metalike të guzhinës duhen pastruar me dorë duke përdoru larës të butë, ato duhen tharë me njëherë që të parendalohen një Tharja duhet bërë me një napë të butë pambuku që të mos t'i gërvisht mjetet e guzhinës. Këto mjetet të rëndësishme dhe shumë të hishme duhen pastruar e regullisht dhe duhen bështjel me napa pambuku për të stiguruar Je e tyre. Zgjidhja pa kimikatër kundër njollave në tëngjere. Qfar ju nevojitet? Një gotë me uthull, dy lukë gjelle me sot buke dhe një gotë me uj, pak lëngë limoni. Udozime. Ndizë një sobën, mbushë një pjesën fundore të tëngjeres me një shtres uj, shton një uthullën, lëreni të marrë një valj, Iqe një tengjeren nga zjarri dhe shtoni sodën e bukës. Pas pak minutash, zbraze një tengjeren dhe fërkojni me larsin e enëve. Nëse është e nevojshme përdorni edhe pak sodë buke të thatë. Nëse haseni me njolla kryeneqa herë, përzjeni sodën e bukës me disa pika ujë dhe lueni njollat në tengjere. Pas 10 minutash, lajni të nxerën sërish dhe do të shikoni se si do të shkëlqeja jo. Shënime, kjo metodë funksionon shumë mirë për njolla të përftuara nga ushqimet e djegura apo nga qumshti. Mënyra më e thjeshtë se si të pastroni enët dhe kallëpët për pjekje. Kallëpët dhe enët nga qelqi. Për pastrim ju duhet një detergjent i lëngët për larje enësh, sodë buke, ujë, letër alumini dhe një brush vjetër e dhëmbëve. Fute një brushën e detergent, pastaj në sot buke, duke bërë lëviz dhe rrethore, mbuloni me pas të gjithë njollat në qelqin e enës, për tava për një leck, për lyërje, lëreni të qëndroj një zed dhe në 30 minuta, pastaj taj zhubros një letër në alumini dhe me të fërkoni dhe spus një njollat pas këtyre veprimeve enët do të shkëlqenjë. Enët nga alumini, për bërësit të cilët do t'ju duen janë uj, u e barë dhe distiluar, të nxerja për zirje dhe sfungjeri për fërkim. Busheni të nxerje në përpestim të njëjtë të uj dhe uthullës thullës të barë, pas të prisni që të vloj. Pas vlimit, hiqeni të nxerje nga zjarri dhe lërini të ftohet në temperaturë dhome. Njo me një sëfëngjerin dhe filloni që ti pastroni ka dhe në fund lani me ujtë të ngrot dhe detergent për en dhe lini të thahen. Elët nga që liku i pandryshkur, ju nevojitet për oksit hidrogeni, soda e bukës dhe sëfëngjeri i vrasht, hidhni një shtres sot mbi tavë dhe ka lëp, i shtroni shtresën e për oksitit e hidrogenit në maj dhe në fundë, dhe një shtres sot buke. Lëreni një ashtu njërë dhe në dy orë dhe pas taj fërkoni me sfungjerë, kështu njëlla do të largohen me lehtësi. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!